Ne kemi takime të përjavshme, do thotë mbajmë gjithmonë para seancave të qeverisë, mbajmë takime konsultative, ndajmë mendime të ndryshme për sa i përket çështjeve që na prekupojnë. Japim raporte njëri tjetrit për të pasë sa janë realizuar punë të cilat i kemi marrë përsi përgjatë javës kalume dhe jemi në koordinim të pandërprerë në lidhje me realizimin e projekte dhe të punëve të cilat kërkohen prej nesh. Në këtë aspekt unë jam i kënaqur. Me takime që bëni, po, të mirë, po me punën e tyne, po, me realizimin e punëve? Jam i kënaqur që do të thotë se më varët se sa kërkoj edhe unë nga ato. Varët sa kërkoj unë nga ato. Kërkesa që kam parashruar e dirit ato, dirë tani i kanë realizu. Dhe në këtë aspekt detyrimisht që duhet të themi se jemi në koordinim plot dhe jemi në, nuk them se jemi të kënaqur.